Seleksionuesi i përfaqësuesve sunjës së të njëjtë Maqedonisë, Blagoje Milevski, ka shpallur dy lista të ndryshme të futbollistëve në të cilët do të llogarisë në takimet kontrolluese me Malin e Zi, më 24 mars dhe Bullgarinë më 28 mars. Për takimin e parë me Malin e Zi, në të cilin do të provohen futbollistët që parashihen për ciklin e ardhshëm, kualifikues për kampionatin evropian të vitit 2019 në Itali. Nga radhët e shkëndijës është ftuar Enur Totre. Ndërkohë, 4 ditë më vonë për ndeshjen me Bullgarinë do të testohet forma e futbollistëve që planifikohen të jenë pjesë përfaqësuese U21 në kampionatin evropian për të rritë verën ardhshme në Poloni dhe në këtë ndeshje nga Bori Kuqezi, janë ftuar Egzon Betullaj, Mevlan Murati dhe Marian Radeski. Seleksionuesi i përfaqësuesve së Maqedonisë Igor Angelovski ka publikuar listën e futbollistëve për takimet e radhës së Maqedonisë, duke përfshirë në të njëjtën 4 futbollistë të shkëndijës: kapiteni Ferhan Hasani, sulmuesit Besart Ibrahimi e Marian Radeski dhe mbrojtësi Egzon Betullaj janë gjetur në listën e Angelovskit për ndeshjet që pasojnë në fund të muajit. Maqedonia më 24 mars në Liechtenstein zhvillon sfidën e radhës të kualifikimeve për kampionatin botror që vitin 2018 do të zhvillohet në Rusi. Ndërsa 4 ditë më vonë, 28 mars, në Shkup luhet takimi kontrollues me Bielorusin. Ndërkaq seleksionuesi i përfaqësuesve U21 të Maqedonisë, Blagoje Milevski, ka shpallur dy lista të ndryshme të futbollistëve në të cilët do të llogarisë në takimet kontrolluese me Malin e Zi më 24 mars dhe Bullgarinë më 28 mars. Për takimin e parë me Malin e Zi, në të cilin do të provohen futbollistët që parashihen për ciklin e ardhshëm kualifikues për kampionatin evropian të vitit 2019 në Itali, nga radhët e shkëndijës është ftuar Enur Totre. Ndërkohë, 4 ditë më vonë për ndeshjen me Bullgarinë, do të testohet forma e futbollistëve që planifikohen të jenë pjesë përfaqësuese U21 në kampionatin evropian për të rritë verën ardhshme në Poloni dhe në këtë ndeshje nga tabori Kuqezi. Janë ftuar Egzon Betullaj, Mevlan Murati dhe Marian Radeski.